Po sot me rastin e 20 vjetorit të rënies dëshmorëve Feriz Guri, komandant shpata dhe Xhevdet Guri, është mbajtur akademi përkujtimore në shtëpinë e kulturës në hanin e Lezit. Aty u vlerësua lart vepra e tyre dhe kontributi për lirinë e vendit, duke shtuar se nga gjaku i tyre rrjedh liria. Po ashtu janë bërë homazhe dhe tek barrezat e dëshmorëve në Kaçanik, si dhe është vizituar pllaka përkujtimore në vendin e rënies së tyre në Gorancë.